dashur qytetarë dhe qytetarë, demokratë dhe demokratë, një përshëndetje të përzemërt dhe nderimin tim më të madh të mbledhur sot në këtë protest, e cila në vetvete dhe në vërtet përfaqëson një protest ndofta nuk mund të vlerësohet apo cilësohet me asnjë, me asgjë tjetër veç se një protest e shejt. E shejt sepse e shejt është fjala e lirë. Dhe sot ne jemi këtu në protest për fjalën e lirë. Një nga martirët e gjallë të fjalës së lirë, Salman Rushdie, thotë se fjala e lirë është gjithçka, është vetë jeta. Vetë kuptohet, jeta si gjallim, si gjalles, ekziston dhe pa fjalën e lirë, por qenjet njerëzore që nuk kanë fjalën e lirë, nuk janë asgjë tjetër, veç se automat mjeran të mbretërisë së frikës. Pa fjalën e lirë, nuk ka mendim, pa fjalën e lirë, nuk ka dinjitet, pa dinjitet, njeriu nuk ka vlerë, liria është bosh, është kretire vërtet. Miqtë e mi, si ta kuptojmë ne sonte këtë protest? Ta kuptojmë sonte këtë protest si një nderim, si një mbështetje për gazetarët shqiptarë, pas gjithash dhe mbi gjitha. Të ndalemi pak, ata janë, e vërteta, parlamentarët e fjalës lirë, pa imunitet. Dhe beteja e Tiranit kundër fjalës lirë filloi kundër atyre. Filloi kundër atyre. Po pse? Me të njëjtin motiv si diktatorët e gjithë kohërave. Po t'i kthehemi pak në analizë, do gjejmë se diktatori teokratik Calvin dogjin turnë druve servetin, sepse si shta ju, serveti me fjalët e ti me përçmon të mua. Karl Jasper thot se gjatë diktaturës naziste në kohë lufte, të thoje një fjalë kundër regjimit apo të bëje opozit, duhet të hapje me duart e tua, varrin. Po në diktaturën komuniste në Shqipëri, Hitleri shqiptari pas luftës, me vjetra, me qindra dhe me mira, shqiptar, hapen duart e burgjeve dhe varret e tyre, me fjalën e lirë, për fjalën e lirë. Kombi, Humbi, poet të jashtëzakonshëm, të cilët nuk pranuan në asnjë rrethan të bëhen këngëtar të regjimit, por mbeten të pavdekshëm në vargjet e tyre, këngëtar të zvërtetës, Wilson Bloshmin, Gens Leken, Trifon Xhaxhika, shumë e shumë të tjerë. Por nuk qenë vetëm poetët, artistët, ata të cilët paguën dekada burgje, burgu, apo
hapen vorte e tyre me veprat e tyre, jo, jo, edhe qyretar, edhe tri, edhe për një fjalë, Enver Hoxha, ekzekutoi, Shkelzen Doçin, mikun e djalit ti, vetëm e vetëm sa y, a y kishte urrejtje për Enver Hoxhën, dhe sa po mori vesh diktatori, e quen pas skuadrës ekzekutimit. Kristaq Rama Ramizalia, do të varnin në litar, Hafzinelen, vetëm se i këndoj liris, i këndoj Kosovës, u këndoj drejtave të njeriu. Sot, skuadrat e pushkatimit nuk janë më, por janë skuadrat e mafjes. Sot, liria e shtypit, liria e fjalës, po vdes, realisht po vdes. Le të kujtojmë pak ngjarjet e fundit. Edi Rama mësor se një gazetar i ndershëm, që nuk shitej, nuk blihej, që të gjithë ndiqtim kronikat e tij me interes, Elton Qyno kishte zbuluar se emri i tij figuronte në dosjet e krimit, regjistrim të krimit. Çfarë ndodhi? U rikthye me sjeta. Çfarë ndodhi? U rikthyen kohat më të zeza të sigurimit të shtetit. E rëmbeu me duman bandit të tij. Rëmbeu gazetarin. E trajtoj në mënyrën më shqerëzore, vetëm e vetëm, ti shuan të emrin që i kishtë të registruar, po kështu, zonja Xhamo, pse guxoj, bazuar në dokumenta zyrtare, ti bëj radiografinë e Rion Velis, u kërstua me jetë nga banditi, sa gazetarë të tjerë, prandaj miq, kjo protestë u kushtohet këtyre në radhë parë. Po cila është më tragjike në këtë moment? Po më tragjike është se në gjitha këto raste, a u mbështeten këta kalorës të fjalës lirë nga media tjera, rallë, shumë rallë, pak, shumë pak, turp, shumë turp, turp, shumë turp. Por të dashur qyretarë dhe qyretare, ky dhunim, ky kërcënim, ky sulm ndaj gazetarëve, parlamentarëve të fjalë lirë, është sulm ndaj secilit prej jush. Është sulm ndaj dinjitetit tuaj. Është sulm ndaj të drejtave tuaja për të informuar. Dhe s'ka asgjë, Edi Rama s'kërkon asgjë nga ju, përveç indiferencën tuaj, që të vazhdoj veprën e ti të zezë. Mos të kemi iluzion, se fjale e lirë është antidoti absolut i diktaturave, se vdekja saj është vdekja e lirisë, është vdekja e demokracisë, se pa fjale e lirë mund t'jesh i pasur, mund t'jesh personist i Zoti, mund t'jesh çdo gjë, po njëri me dignitet nuk je kur. Miqtë mi, u drejtohem sot qytetarëve shqiptar. Kjo ishte për mediat, por kjo është me tronditësja. Mirë po, historia ka provuar. Historia e Shqipërisë ka provuar. Historia e botës ka provuar.
Se në aktin e parë madhor, për të vendosur sistemin e frikës dhe diktaturës, regjimet bëjnë gjithçka për të heshtur opozitën. Me heshtin e opozitës, me përpjeket për të heshtur opozitën, ata arrin, të ngulisin friken, gjerë në palcë, gjdo qyetar, të shdroj njeri unë krenar, qenje babart pa Zotit, me një larvë, që zvarite, që gjallon, në mbetrin e friks. Pra, e tharë në fillim kjo protest, është e shejtë, sa asgjë nuk donaj, Edi Rama, përveç se të marë fjalën e lirë. Po pse ndale mund të ka ju, se vetëm ai është i tillë. E kam, dhe nuk është vetëm, është me bashkëshortin e ti. Do mbetet memoria time e pashlyer. Në ata kur, sikur të ishte Zola Macbeth, Linda Rama fton gazetarët në pallatin presidencial. Dhe u thot në fjalim, po ju thot, me ato vetëm sa nuk u tha shtriga, po ju me ato fjalimet tuaja, që mi bëni helme dhe gjilpera burit tim dhe ne. Imaginoni ju, se që fandajnë ata për fjalën e lirë, për dignitetin e qytetarëve. Ndaj dhe sot, kjo protest, duhet tjetë një thirje, në nërgjegje në çdo shqiptari. Mos u mërzitni, mos u lodhni, mos u temni. Ja i themur ju, ja i themur ju. Ja i themur ju, ja i themur ju. Se sot, parat e drogës, falangat e krimit, që kanë pushtuar çdo institucion, vërtet, mbjellin frikë e terror. Po ata e bëjnë këte, vetëm se nuk ngrihemi ne. Ju garantoj ju, se në momenti që ne ngrihemi, nuk ka tunel, nuk ka vrim, nuk ka vend ma për Edi Ramën në Surrel, Tirana, së Shqipëri. Duke përfunduar, duhet të them dy fjalë, edhe për 33 vjetorin. Do të shpenderimin tim më të madh, mirë njohjen time më të thellë të pakufishme, për ata gazetar, për ata student, po dhe për ata punëtor, për ata punojës të kombinatit poligrafik, të cilët në një natë vërtet të bardhë, gjerën, në urmën e parë tri lidhjes demokratike me datën 6 janar të vitit 1991. Ajo ditë ishte nofta si asnjë ditë tjetër. Ai mëngjezi i ftohtë ishte nofta mëngjezi më i elektrizuar i këtij vendi dhe i këtij kombi. Njerëzit e hetur për fjalën e lirë, pritën gjithë natën të katran të vendit, publikim në saj, është ndërin e atyre që e publikuan, është ndërin e atyre intelektualve të cilë të rështuar në anën e të vërtetës dhe shtruan rininën demokratike,
jo vetëm në një zëdhënëse të Partisë Demokratike dhe Pluralizmit, por në një zëdhënëse të fuqishme të vërtetave shoqërore, politike, kombëtare të shqiptarve, e shndruar në linjën demokratike, në një mjet antiqendësor të fuqishëm, e shndruar në linjën demokratike, në një avokate të pamposhtur të interesit kombëtar, ndaj dhe koha lafton të ngrihemi edhe një herë, të mos ecim, si Sernobyl, të mos mashtrojmë veten, sot ka vetëm një rrug, për balja me Tiranën, për balja me të keqen, rrëft liria, rrëft fjallëri, rrëft shiu, rrëft Shqipria. Dashur qytetar, nesër jemi sërish këtu në shesin e